Një tjetër krim në familje. Roland Sinani, 43 vjeç, dyshohet se ka qelluar me armë zjarri pistolet kunatën e tij, shtetasen Migena Sinani, rreth 37 vjeçe. Ngjarja rënd ka ndodhur rreth orës 4 të mëngjesit, ndërsa trauma është më e rënd pasi gruaja është vrarë teksa pranë kishte fëmijën e saj të mitur vetëm 2 vjeç. Mësohet se 37 vjeçaria ishte nënë e dy fëmijëve, ku njëri ishte tek daja e tij. Sipas burimeve, autori prej vitesh nuk fliste me të vëllan dhe kunatën, a jetonte tek zona e njohur si Markata e Peshkut në kryeqytet, por duket se krimi mund të quhet edhe i paralajmëruar, pasi sipas të dhënave shpeshherë ai paralajmëronte se do ta kryente krimin. Pasi ka kryer vrasjen, ai ka dalë në rrugë para derës së banesës ku ekzekutoi kunatën, e pasi ka qëndruar për disa çaste, ka shtën dy herë në ajër, e mëtej ka vrarë edhe veten. Burri 37 vjeçares dhe vëllai i autorit mësohet se kur ka ndodhur ngjarja, s'ka qenë në banesë. Sipas burimeve, autori i dyshuar ishte i pamartuar dhe merrte mjekim, pasi vuante nga problemet e shëndetit mendor. Policia ka sekuestruar armën e zjarrit pistolet dhe po punon për sqarimin e rrethanave të kësaj ngjarje.